Zhurmës së krijuar nga bllokimi në kundërshtim me ligjin e mëpas zhbllokimi 4600 litrave të pleut kimik silikon mix, Ministria e Bujqësisë i është përgjigjur duke siguruar konsumatorët që përdorimi i këtij pleu në bujqësi nuk ka asnjë rrezik për shëndetin. Qarkullimi i këtij pleu në Republikën e Shqipërisë është konform legjislacionit në fuqi dhe nuk ka asnjë dëm për shëndetin e njeriu. Drejtori i përgjithshëm Arjan Jauplari shpjegon se për shkak të dobisë dhe për arsye se nuk paraqet asnjë rrezikshmëri për shëndetin e konsumatorëve të prodhimeve bujqësore, ai përdoret në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke ju referuar dokumentacionit të vënë në dispozicion nga AKU-ja, produkti Silicon Mix është plehë gjethor për bimësin, i cili përdoret në vendet e komunitetit evropian, pa dobi për bimën dhe është një nga plerat e zgjuar që përdoret sot. Importuesi i këtij pleu, që është futur vazhdimisht në vendin tonë për vite me radh, ka dorëzuar edhe certifikatën e kryerjes analizave. Kompania ka gjithë dokumentacionin e rregullt dhe certifikatën e analizës të cilën kompania ka sjellë, që është ple EC Fertilizer dhe Ministria e Bujqësisë sqaron gjithashtu se edhe për plerat kimik, legjislacioni shqiptar është i parafruar me atë të Bashkimit Evropian për të pasur sa më shumë siguri në përdorimin e tyre në bujqësi.